Ish prokuroria Ulexit Maria Bambje, e cila kishte sinjalizuar për korrupsionin në këtë institucion, është kthyer në Kosovë pasi fitoi rreth 500.000 funta dëmshpërblim nga qeveria britaneze. Ajo ka sqaruar në detaj rastin e saj për çka më pas edhe ishte suspenduar. Bamje tha se gjithçka kishte nisur kur ajo kishte hulumtuar për keq përdorime në Ministrinë e Shëndetësisë para 10 vjetësh. Ajo kishte kuptuar se sekretari MSH-s Ilir Tulaj, derisa ishte në burg, mbante kontakt me zyrtar të Eulexit. Mora vesh se ish sekretari i Ministrisë së Shëndetësisë Ilir Tulaj e mbante jashtëligjshëm një telefon gjatë kohës sa ishte në burg. Unë mora autorizim që t'i përgjoj bisedat që i zhvillonte. Aty kuptova se ndërmjetësuesit e Tulajt janë takuar me gjyqtarin e rastit Francesco Flori dhe kryeprokurorën Jaroslava Novotna në një restorant në Gërmi. Ata po mundoshin ta zhduknin këtë rast. Ndërmjetësuesit donin garanci nga gjyqtari Francesco, shihej qartë se po mundoheshin të paguanin. Ish prokuroria vendosi që përgjimet ja çonte koordinatorit, por ai kishte thënë që t'i mbyllte sytë para këtij rasti. Unë e vazhdova këtë çështje duke menduar se po bëheshin hetime, por në fakt nuk po bëj asnjë hetim. Raporti im ishte varrosur. Shefja që më ndihmoi u largua nga puna dhe unë u desh të përballem vetë me kundështarët. Por kjo nuk ishte rasti i vetëm. Ajo thot se hetimi pari saj kishte të bënte me një shpërthim përballë një lokali tek statuja Bill Clintonit, për të cilin thot se kishte dy dëshmitar që treguan se gjyqtari Francesco ishte paguar për t'i liruar të dyshuarit. Më pasaj, siç pretendon Bamje, ndaj saj nisi keqtrajtimi vazhdueshëm derisa zyrtar brenda Ulexit e suspenduan. Pas suspendimit, Bamje e kuptoi që ligji ja mundson ta denoncoj publikisht rastin, gjë të cilën edhe e bëri për ta mbrojtur reputacionin e saj. Ish prokuroria tha se ende posedon dosjen e përgjimeve të cilat u injoruan aso kohe. Ajo bëri thirrje institucioneve të Kosovës që t'i vazhdojnë hetimet të cilat zyrtarët e Ulexit i injoruan qëllimshëm. Dosja të cilën e kisha përgatitur unë aso kohë me më shumë se 200 përgjime, asnjëherë nuk u hetua. Unë ende posedoj kopjen e asaj dosjeje. Do të ishte shumë e rëndësishme që të hetohen. Menjëherë pas përfundimit të konferencës, Bamje pranoi një ftesë për intervistim nga Prokuroria Themelore e Prishtinës. Në ndyshimin e kryerjes së veprave penale, keqpërdorimit detyrës, apo autoriteti zyrtar dhe zbulimi i fshehtësisë zyrtare.